Komisioni anketues për bombat nuk janë nisë për sëmbari. Zbatimi i gjuhës shqipe në Shkup, BDI dhe PDSH me akuzat të vjetra. Tendosjet në kufirin Maqedoni-Greqi, vjetra emigrant në grevurie. Infrastruktura rrugore e Çairit, banorët ankohen për kushtet e vështira. Incident në kufirin mes Turqisë dhe Sirisë, forca turke rrëzuan aeroplanin e Rusisë. Për të katërtën ditë me radhë, vazhdon gjendja jashtëzakonshme në Bruxelles. Amfetamina e luftës në Siri, droga që po ushqen konfliktin. Sonte në program Liga e Kampionëve, Barcelona në Camp Nou e pret Romën. Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se vini në magazinin informativ 21 Live News të orës 18:30. Komisioni anketues për bombat që në mbledhjen e parë nuk ka nisur për sëmbari. Antarët e komisionit nga radhët e partive politike shfaqen mosmarrveshjet midis tyre për propozim rregulloren e punës. Pas gjithë këtyre mosmarrveshjeve, mbledhja u ndërpre me kërkesën e kryetarit të këtij komisioni. Kështu përfundoi seanca e parë e komisionit anketues për skandalin e përgjimeve. Në vend të diskutimit, deputetët me fyerje personale ndaj njëri tjetrit. Vi може би сте добар адвокат. Ju ndoshta jeni avokati i mirë, por mendoj se ende jeni politikan i dobët. Nëse ju kishit dashur të arrim një propozim të harmonizuar, do të kishit mbledhur forcë që të gjithave të na koordinoni. Sa do të dëshironi të thirreni në çfarë do përvoje, qofshin ato bankare, aksionare apo si avokat, këtu në kuvent çdo deputet është i barabartë. Bez ogled na vaše to milno zboruvanje, obidite za moja ta lična. Pavarësisht komunikimit tuaj të qetë, tentimet për diskreditimin tim i refuzoj në tërësi. Ju personalisht nuk keni parashtruar asnjë vërejtje për propozimin që unë si kryetar e shtrova për rregulloren e këtij komisioni. Çfarë mund të bëj? Të shoh në pasur se a keni vërejtje apo jo? Replikat e dy deputetëve pasuan pas propozim rregullores për punën e komisionit anketues. Sipas deputetëve të partisë në pushtet, më kontestues është vota e dyfishte e kryetarit të komisionit, kur në ndonjë seancë do të ketë numër të barabartë të votave. Nikoj vova sobrani. Askush në këtë kuvent nuk ka pasur dhe as do të ketë të drejtë për dy vota. Pravilloto za glasanje odluka. Rregulla që vendimi të konsiderohet i miratuar kështu si ka votuar kryetari, vlen ekskluzivisht në situata kur votat janë të ndara. Ky komision nuk do të marrë vendime në këtë mënyrë. E ju prostemi nga BDI tha se rregulloria duhet të jetë definuar mirë, që të sillen, siç tha ai, vendime përfundimtare solide. Por unë mendoj se kemi di rrugë në të cilën ne mund të harmonizojmë këtë rregullore që në të ardhmen të funksionojë ashtu si duhet edhe komisioni anketues. Që të shkojmë ne për neni, që në formë transparente përpara mediumeve ti themi të gjitha të vërreqet për çdo nen veç e veç dhe në fund të kemi një për mirë kuptim për sjelljen e rregullores, ose të kemi një grup për të gjitha grupeve parlamentare dhe për deputetës e cila nuk ka grup parlamentar për të harmonizu rregulloren e komisionit anketues. Ernat Fejzullau nga PDSH-ja u sugjeroi deputetëve të partive pjesëmarrëse në marrëveshjen e përzhinës të ulen dhe të merren vesh për projekt rregulloren. Mos na harxhoni kohën, i porositi Fejzullahu. Me që nuk u arrit marrëveshje, deputetët vendosën që nesër në hapësirat e grupit parlamentar të LSDM-s të kenë koordinim, ku do t'i dorëzojnë vërejtjet për projekt rregulloren. Seanca e re e komisionit anketues për skandalin e përgjimeve është caktuar për të njëjtën. Para 5 ditëve, Ministria e Punëve të Brendshme njoftoi Prokurorinë Themelore Publike në Shkup se nga një qytetar gazetar në gazetën Fokus janë dorëzuar prova për falsifikim dokumentesh, thonë nga Ministria e Punëve të Brendshme për Televizionin 21. Nga prokurori publik kompetent janë dhënë udhëzime shtesë për veprim dhe marrje të masave dhe të aktiviteteve të mëtutjeshme operative, taktike dhe teknike. Më 18 nëntor në seksionin për luftimin e krimit të organizuar është bërë denoncim për veprën penale, falsifikim dokumenti të kryer nga persona të panjohur.
Përveç kësaj, denoncuesi ka dorëzuar edhe 105 letër njoftime të personave të ndryshëm, për të cilët ekziston dyshimi se janë letër njoftime të falsifikuara, thuhet në komunikatën e MPB-s. Ngjarjet e 9 dhe 10 majit në Kumanov mbi zotrua në debatën e sotëm në Komisionin për Çështje Evropiane, ku u shprehën vërejtje në lidhje me progres raportin e Komisionit Evropian për Maqedoninë për vitin 2015. Deputetja e BDI-s Ermira Mehmeti kërkoi hetim të plot për ngjarjet në lagjen e Trimave. Ajo tha se pas këtij rasti janë lëkundur marrëdhëniet ndëretnike. Mehmeti deklaroi se sfida e prokurorës speciale është që të hap hetime të reja për proceset kontraverze gjyqësore, të cilët kanë rënuar marrëdhëniet ndëretnike. Edhe ambasadori i BE-s, Ivo Orav, i përfshir në debat, tha se marrëdhëniet ndëretnike kanë qenë të brishta pas ngjarjeve të majit në Kumanov. Sipas tij është më së i nevojshëm ndërtimi i besimit mes komuniteteve, si dhe përfundimi i rishikimit të marrëveshjes së Ohrit. Opozita kërkoi dorëheqjen e kryetarit të qytetit të Shkupit, Kose Trajanovskit, për shkak të buxhetit të papranueshëm për opozitën. Pjesëtarët e opozitës në qytetin e Shkupit theksojnë se 46% të këtij buxheti është parapar për investime në projekte kapitale. Kryetari i qytetit të Shkupit, Kose Trajanovski, tha se ky buxhet përfshin investime edhe në rajonet e banuara me shqiptar. 12. Prilog programit za financiranje na projekti za razvoj na zemljoqistvo, ugostiteljstvo. Këshilltari i Lidhjes Social-Demokrate të Maqedonisë, Damjan Manchevski, kërkoi dorëheqjen e kryetarit të Shkupit, sepse sipas tij shkupianët ballafaqohen me ajër të ndotur, ndërsa për Kocë Trajanovskin dhe VMRO-DPMNE-n, partia është në vend të parë. Këshilltarët opozitar thanë se me amandamentet që kanë propozuar për buxhetin e qytetit për vitin e ardhshëm, kërkojnë më tepër investime në shkolla dhe infrastrukturë. Kocë Trajanovski dhe VMRO-DPMNE nuk punojnë në interes të qytetarëve të Shkupit. Për këtë ekziston vetëm një zgjidhje. Ajo është dorëheqja e Kocë Trajanovskit dhe zgjedhje të reja për kryetar të qytetit të Shkupit, për shkak se Shkupi meriton më shumë dhe më mirë. Këshilltarin nga radhët e Bashkimit Demokratik për Integrim në qytetin e Shkupit, Qemal Muslio, theksoi se ky propozim për buxhetin e vitit të ardhshëm është i pranueshëm për partinë e tij, sepse siç thekson, janë parapar investime edhe në rajonet ku jetojnë shqiptar. Në këtë buxhet, në sferën e urbanizmit, në territoret apo komunat të cilat janë të banuara me shqiptar, janë parapar rreth 15 projekte me një vlerë prej më tepër se 330 milion dinar. Ato projekte janë zgjerimi dhe rikonstruimi i rrugës në Saraj, ndërsa tani me këtë propozim pranohet edhe propozimi ynë që të rregullohet edhe rruga në fshatin Glumov. Këshilltarja Partisë Demokratike Shqiptare, Halime Sejdiu, theksoi se partia e saj nuk e pranon këtë propozim ligj, sepse ka dallime të mëdha mes investimeve të cilet parashihen në këtë buxhet në komunat ku jetojnë shqiptar dhe maqedonas. Ne si shqiptar kemi nevojë për sene tjera, më elementare si që janë kanalizimet, rrugët me asfaltu, dhe me thanën, përderisa ka e sene më primare, kushtet elementare, neve na mungojnë, nga ana tjetër i shohme urat e solisura me stilin barok, të lulëzuara, shohme trotuarët të zbukuruara, shohme përmendore, shohme të investojnë në fontana, në mirëmbajtjen e fontaneve, për furnizimin me ujë të fontanave. Kryetari i qytetit të Shkupit, Kocë Trajanovski, theksoi se me këtë buxhet parashihen investim të përbashkët me komunën e Çajirit për zgjerimin e disa rrugëve në këtë komunë. Vo optina Çajir, në komunën e Çajirit do të ndërtohet bulevardi Kristian Todorovski Karposh prej Veros deri tek zyra e komunës, po ashtu zgjerimi i bulevardit Nikola Karev apo siç njihet rruga e plastikave, do të thënë prej urës në Bitpazar deri te ambasada amerikane. Projekti i madh është edhe kanalizimi atmosferik, i cili ishte problem disa vjeçar në shkollën e mesme Cveta Ndimov. Ky projekt është i komunës së Çajirit dhe ka vlerën prej 1 milion euro, por do ta realizojë qyteti i Shkupit. Debati për buxhetin e qytetit të Shkupit do të vazhdojë ditën e hënë për shkak të numrit të madh të amandamenteve të paraqitura.
Përdorimi i gjuhës shqipe në qytetin e Shkupit vazhdon të jetë temë debati mes partive shqiptare BDI dhe PDSH. Sipas partisë në pushtet, përdorimi i gjuhës shqipe në përgjithësi bëhet sipas ligjeve për përdorimin e gjuhëve, por PDSH-ja mendon se premtimet nuk janë plotësuar dhe ky problem vazhdon të mos ketë zgjidhje. Antarët shqiptar të Këshillit të Qytetit kanë pikpamje të kundërta dhe në lidhje me mbishkrimet dhe tabelat e rrugëve në Përshkup, ku jo rrallë përçmohet gjuha shqipe. Në qytetin e Shkupit është në rregull, mirë po kemi probleme në ndërmarrjet publike, ku anashkalohet përdorimi i gjuhës shqipe, dhe këtu kemi një laramani. Edhe unë në një seancë kam kërkuar prej kryetarit të qytetit edhe prej sektorit përkatës që mënyrë të menjëhershme të dalin në teren, të analizojnë dhe të shohin situatën edhe ata të zaventsohen me rrugë rrëfyes tregjusor ku do të shifet qartë se është prezente edhe gjuha shqipe. Po them se as pak nuk përfillat. Gjuha shqipe në vetëm në fultore për neve këshilltarët e shqiptar që jemi këtu përfillat në qytet e Shkupit. Nuk e di se çka është problemi, në fillim kam premtu, po kohën e fundit ajo do me thënë vjen në has në vesh të shurëtër dhe as që bëhet fjalë që do të kënë ndryshime. Terasa e ndërtesës VMRO DPMNS është ndërtim pa leje. Partia ka afat prej 30 ditësh që atë ta rënoi në të kundërtën komuna qendër do të kërkoj asistencë policore për ta rënuar atë, deklaruan nga sektori punëve inspektoriale në komunë. Në VMRO DPMNS deri tani heshtje. Po që se firma ndërtimore Beton për 30 dit nuk e largon pjesën e objektit për të cilin nga VMRO DPMNE-ja thonë se është tend, ndërsa nga komuna qendër thonë se është teras, komuna paralajmëron se do të rënoj atë me asistencë policore. Si pas Koço Stojçevit, udhëheqës i shërbimeve inspektuese në komunë, bëhet fjalë për objekt të ndërtuar pa leje, sepse në atë pjesë ka pasur derë hyrse dhe dalse, dhe është e qartë se bëhet fjalë për teras. Në një teras ka dalje. Tenda për nga definicioni është në funksion të ruajtjes së një pjese të objektit nga ndikimet e jashtme. Në këtë rast, s'kemi të bëjmë me këtë. Ne edhe atëherë pohonim se pjese e ndërtuar nuk është tend. Vendimi i qytetit të Shkupit nuk e di se si është marrë, për duke qartë se bëhet fjalë për terac. Në rast se hyrja dhe dalja mbyllet, a do të ishte kjo zgjidhje? Jo, nuk do të ishte. Nga VMRO DPMNE-ja me qëndrim se për këtë çështje ata vetë se janë prononcuar dhe pohojnë se e gjithë procedura është kryer në mënyrë transparente. VMRO DPMNE-ja pohoi që navreti se izjasni. VMRO DPMNE-ja në shumë raste është prononcuar sa i përket kësaj problematike, me që rast kemi vërtetuar se e gjithë procedura ka qenë transparente dhe sipas të gjitha rregullave ligjore. Këtë edhe kësaj radhe do ta bëjmë. Në qershor të këtij viti nga partia qeverisëse deklaruan se bëhet fjalë për informacione të liferuara dhe për provokim, pa kurfar baze ligjore. Në reagimin e atëhershëm theksuan se objekti nuk ka leje përdorimi, sepse ende nuk është vënë në funksion. Përplasjet ndërpartiake kanë vazhduar sot edhe në parlament në kuadër të Komisionit për Financa dhe Buxhet. Partit kanë shprehur komente të ndryshme lidhur me vlerësimin e raportit të Komisionit Evropian. Jo transparenca, jo disiplina dhe papërgjithshmëria në procesin buxhetor janë dhe vërejtjet tona, por dhe të Komisionit Evropian konsiderojnë deputetet e opozitës. Qeveria duhet mbaj llogari për shpenzimet e parave publike dhe të ketë furnizime transparente publike, than deputetet në debatin për raportin e Komisionit Evropian në pjesën e financave. Buxhetut nigodavate, ona kë kështu stegona pravile... Buxhetin na jepni të rregullta të sakt, por jo të përgatitur si duhet. Në qoftë se filloni të shkoni me radhë dhe nëse duam të dim sa dhe si transferoni parat, këtë vetëm ministri dhe kumbari i tij e din. Për më tepër, një pjesë e deputetave madje pyetën, por askush nuk e kuptoi se si morët Mercedesin për kryeministrin dhe punë të tjera. Deputetët e VMRO DPMNE-s theksuan se në Ministrinë për Financa është duke u punuar për misimi transparencës buxhetore, të disiplinës dhe të llogaridhënies së tij, me qëllim që kuventi të ketë kontroll dhe buxheti të jetë i kuptueshëm. Deputeti Koço Baçiev tha se Maqedonia dhe këtë vit ka marrë rekomandim pozitiv se rezultati reformave të zbatuara mirë.
И во такви сложени услови со намалена екстерна побарувачка, ова влада успеа. Еве перкундер рефанаве та ndërlikuara të krizës ekonomike globale. Kjo qeveri arriti të zbatojë reformat e nevojshme. Nuk ka larguar njerëz nga puna, nuk i uli pensionet, por përkundrazi arriti të rrit numrin e të punësuarve. Nga viti 2006 deri në vitin 2015 kemi 124.000 punësime të reja. Ky është një numër i madh dhe është rezultati i politikave ekonomike të suksesshme të qeverisë. Në raportin e kaluar, në pjesën e ekonomisë dhe të financave, patëm vlerësim se Maqedonia po përparon dhe po i afrohet statusit të një ekonomie tregu. Për këtë vit, vlerësimi është më i ulët, që do thotë se kemi ngecje, thot Milenka Aristova nga Qendra për Politika Evropiane. Takve ocenkat za i njëjtë është edhe vlerësimi për mos balancimin e tregut të punës, dhe nëse numri i kuadrove me arsim të lartë është rritur, ato nuk posedojnë aftësi të mjaftueshme që kërkohen në treg. Vlerësimi për ekonominë gri dhe për mos zbatimin e marrëveshjeve kësaj radhe është më i ashpër. Në këtë raport ka 14 rekomandime, ndërsa më të rëndësishme janë në pjesën e përmirësimit të disiplinës fiskale, të uljes së buxhetit publik, të uljes së numrit të papunësuarve dhe përmirësim të shkëmbimit tregtar. Ministria e Financave sot e ndryshoi vendimin e saj. Në vend të gjysmë miliard eurove të planifikuara fillimisht me lëshimin e eurobordit të 4 në historinë e Maqedonisë, shtetit të hyjë borxh për 270 milion euro. Kë informacion u publikua dje në gazetën zyrtare. Duke pasur parasysh këtë ndryshim, huaja do të shfrytëzohet kryesisht për kthimin e borxheve të vjetra të jashtme dhe të brendshme. Prapërsisht, dy javë do të shlyen detyrimet në lartësi prej 150 milion eurosh nga Eurobordi i lëshuar në vitin 2005, ndërsa 100 milion euro të tjera do të nevojiten për kthimin e borxheve kreditore të vendit. Gjatë 24 orëve të fundit është regjistruar rënje drastike e numrit të refugjatëve që kanë hyrë në Maqedoni. Ministria e Punëve të Brendshme bëri të ditur se me leje të qëndrimit të përkohshëm janë pajisur vetëm 1814 refugjat. Nga kjo shifër, 839 janë nga Afganistani, 767 nga Siria dhe 208 nga Iraku. Ndërkohë, mbi 50 emigrant nga Bangladeshi, Irani, Maroku dhe Sudani sot kanë hyrë në grev urie në zonën ndërkufitare midis Maqedonisë dhe Greqisë për shkak të mos lejimit të tyre për të vazhduar rrugën e tyre drejt Evropës. Emigrantët janë ngujuar në Hekurudh duke kërkuar që të lejohet rrugëtimi i tyre. Në këtë zonë kufitare janë përforcuar masat e sigurisë dhe se në çdo 100 metra janë vendosur patrulla policore dhe ushtarake. Ministri i Jashtëm i Maqedonisë Nikola Popovski tha se është i domosdoshëm procesi i përforcimit për fillimin e negociatave për antarësimin e Maqedonisë në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Sipas tij, shtyrja e integrimit të Ballkanit Perëndimor në NATO dhe BE nuk sjell stabilitet në rajon. Ministri Popovski sot mori pjesë në konferencën e 7 ndërkombëtare të organizuar nga Instituti German Aspen. Ata qëndrojnë pas parimit që të gjitha vendet e Ballkanit të bëhen vende anëtare të Bashkimit Evropian dhe se për këtë janë të përgatitur të ndihmojnë. Kjo nuk do të thotë se ne do të lëshohemi pas projektit që Evropa duhet të marrë të gjitha përgjegjësitë për krijimin e kushteve për një jetë më të mirë në Ballkan, por që këto vende të zbatojnë reformat. Ne kemi shprehur qëndrimin ton se forcimi i këtij procesi dhe fillimi i negociatave me Maqedoninë është i domosdoshëm dhe përfundimisht të zgjidhet çështja e antarësimit në NATO. Konečno da se zaokruži. E kryeministri i Maqedonisë Nikola Gruevski bashkë me një delegacion qeveritar në përbërje të të cilit janë zëvendës kryeministri për çështje evropiane Vladimir Peshevski dhe zëvendës ministri ekonomisë Kristian Delev mori pjesë në samitin e 4 ndërmjet qeverive të vendeve të Evropës qendrore dhe lindore dhe të qeverisë kineze, si dhe në forumin e 5 ekonomik tregtar që mbahet në qytetin Suzhou. Gruevski theksoi se në procesin e bashkëpunimit me vendet e Evropës qendrore dhe lindore dhe të gatishmërisë së ekonomisë kineze për lidhje me të afërta me këto vende, Republika e Maqedonisë pranon mjedisin për financim të projekteve infrastrukturore në kuadër të fondit të krijuar me nismën e Varshavës. Kryeministri Gruevski theksoi se Republika e Maqedonisë është vendi i parë që ka nënshkruar marrëveshje konkrete për frizimin e një pjese të mjeteve të
para-para për këtë rajon për ndërtimin e dy pjesëve të reja të autostradës Shkup-Shtip dhe Kërçov-Ohër që janë në fazën e ndërtimit. Agjencia për Katastër dhe Padënshmëri prej sot fillon me aksionin ditë të hapura me katastrën në komunën e qytetit të Shkupit. Deri tani qytetarët vinin në qendrën për katastër të padënshmërive në Shkup. Sipas Slavçe Tërpepski, drejtori i Agjencisë së Katastrës së Pasurisë së Padënshme, janë legalizuar për këtë vit 137.000 objekte. Qytetarët do kenë mundësi dhe kushtes për të legalizuar objektet e tyre të ndërtuar pa leje. Kjo është dhe rrisia ndryshimit të ligjit për legalizim të ndërtimeve pa leje. Afati i ri do jetë deri më 31 mars 2016, ndërsa ligji është në procedurë parlamentare dhe seminjer pas miratimit të ti, qytetarët do të mund të dërzojnë kërkesat e tyre në për komuna. Drejtori Agjencisë për Kadastër Padënshmërive, Slavçe Tërpepski, sot nga komuna e Butelit informoj në detaje lidhur me afatin e shtyrë. Në lehtësimin e kërkesave për legalizim, është edhe mundësia që të legalizohet objekt i cili për momentin është pronë private. Deri më tani ka ekzistuar kjo mundësi, por ishte e nevojshme që të ketë pajtueshmëri me shkrim nga ana e pronarit të tokës. Sipas tij, deri më tani janë legalizuar 137.000 objekte dhe prona, nga gjithsej 360.000 aplikacione. Drejtori i Drejtorisë për Çështje Pronësore Juridike, Zoran Kristinovski, apeloi deri tek qytetarët që të shfrytëzojnë mundësinë për privatizimin e tokës ndërtimore shtetërore. Afati që zgjati deri më 15 dhjetor, vitin e kaluar u vazhdua deri më 15 qershor të vitit të ardhshëm. Prej 6.900 kërkesa të dorëzuara, 3.700 janë vetëse të zgjidhura dhe janë dorëzuar vendime, ndërsa 11.436 janë duke u përpunuar. Me ndryshimet e reja ligjore, ndoshta edhe ato do t'i përpunojnë. Agjencia Kadastrës dhe Drejtorisë për Çështje Pronësore Juridike informuan qytetarët se sa më shpejt të aplikojnë për kërkesat e tyre për zgjedhjen e problemeve të tyre pronësore juridike. Tashë disa vjetë gjendja rrugëve në komunën e Çajirit vazhdon të jetë shqetësuese për banorët. Probleme dalet më shumë në pa kur koha është me shi. Komuna e Çajirit paralajmëroi asfaltimin e rrugicave tjera dhe instalimin e sistemit për ujitjen e hapsirave të gjelbër. Fenomeni i rrugëve me gropa të dëmtuara, si dhe punimeve gjysëmake, nuk është diçka e panjohur për komunën e Çajirit. Bëhet fjalë pikërisht për rrugën Çajirska, Kazibaba, Jajca dhe Bajram Shabani. Që të kalosh nëpër këtë rrugë është e vështirë për qytetarët, ajo është në gjendje të mjerueshme. Për më tepër që jemi në stinën e Vjeshqës, rreshjet e shiut janë thuajse të përditshme. Janë krijuar pellgje të mëdha të mbushura me ujë, që ka bënë më vështirë lëvizjen e qytetarve. Banorët e kësaj lagje kërkojnë ndihmë që të bëhet diçka dhe kjo rrugë të rregullohet. Po, kjo rrugë është ndërtu kur ka qenë Jugosllavia e Titos. Tashmë këtë rrugë s'ka kur gjo, s'ka kush punon. Edhe se fajsoj asjeni, se për me drejtu këtë punë është shumë vështirë. Sidomos lagjet shqiptare që janë këto, zullumi vetëm vjetë u trash. Unë jëmë që 60 vjetë jëmë i lindën me këtu në që 59 vjetë i mushë. Asë një unë i smendojnë për këto qytetarë që ka imi në këtu në komunë Çajirit. Komunë Çajirit jemi 98% jemi shqiptarë ki banorë të ne. Maqedonët, asë Kocetrajanoski, asë një smendojnë vela për këto lagjet të ne. A ne ma tonë, dilën ato nërës gurit, dilën qender, këshirës e që janë të punu edhe që janë të bo. Katastrofë. Me rrugë, me kanalizime, me kete, uji, në kësan. Këtë gjonët janë, nuk janë në regët. Edhe që ka në përnu, këtë pa kontrolë. Kaltrina Zekoli, zëdhën se komunës së Çajirit, ose pritët investimet të reja të lagjeve shqiptare, dhe se duke filluar nga viti arshëm, si pasaj, do jetë një viti investimeve kapitale në infrastrukturën rrugore.
Në rrugën Bajram Shabani, neve kemi bërë vendosjen e ujësillësit me ndërmarjen publike ujësillësi dhe që është në kuadër të qytetit të Shkupit dhe tani do të thonë është bërë një asfaltim i një pjese të rrugës. Mirë po, pjesa tjetër për të cilën ju e keni fjalën, pritet që të vendoset prapë ujësillësi dhe të mund që të asfaltohet. Sa i përket rrugës Jajce, këtu vetëm kemi bërë asfaltimin e plot të kësaj rruge dhe mendoj se është në gjendje shumë të mirë, ndërsa rruga Vergino është bërë harnimi i saj dhe asfaltimi i plot dhe vendimi i ujësillësit para 2 vitesh dhe nëse ka nevojë komuna do të intervenon sërish të bëhet harnimi dhe mirëmbajtja e kësaj rruge. Autoritetet e komunës së Çajirit thonë se deri në fund të këtij viti parashihen të fillojnë dhe punimet e para në tregun e gjelbërt në Bitpazar. Në vend të dënimeve për gabimet teknike në fillim fondi shëndetësisë mjekëve do të tërheqë vërejtje. Nga fondi sot deklaruan se 8 dënime kontraktuale do të kalojnë në vërejtje, 3 dënime do të ulen nërsa 2 do të hiqen, por në qovë se gabimet përsëriten atëherë do të shqiptohet dënim. Një pjesë e këtyre dënimeve janë në rast se mjekut am i mungon një ampul ose asaj ka skaduar afati, nëse në afat për 20 ditësh mjeku am nuk e njofton fondin për ndryshimin e adresës dhe të ekipit, nëse institucioni shëndetësor nuk e respekton oraren e punës, nëse mjeku am ka llogaritur gabimisht dhe ka caktuar çmim për participim që nuk i tejkalon 50 denarët nga shuma e lejuar, nëse rekomandon më shumë kuti të ilaçit, si dhe nëse jep udhëzime ndaj një instance më të lartë të mbrojtjes shëndetësore. Fondi për sigurim shëndetësor ka lidhur marrëveshje me gjithse 1528 mjek am dhe me 1162 stomatolog. Dënimet e reja më të ulëta për mjekët do të vlenjë prej 1 janarit. Më në fund, Ministria Ambientit Jetësor planifikon një studim për vendbanimet më të ndotura në Maqedoni, por ky studim pritet që të jetë gati vetëm pas 2 viteve. E tërë projekti do të realizohet me ndihmën e qeverisë austriake dhe finlandeze. Ministria e Mjedisit Jetësor dhe Planifikimit Hapsinor theksoj se po përgatiten studime për matjen dhe vlerësimin e ndotjes së ambientit jetësor në disa qytete të Maqedonisë. Ministri i këtij dikasteri Nurhan Izairi theksoj se këto studime do të realizohen në bashkëpunim me Austrinë dhe Finlandën. Ai këtë e shpalosi sot në konferencën për ndotjen e ajrit që zhvillua në Shkup ku ishin të pranishëm përfaqësues të shteteve të rajonit. Do të hartohen edhe studime të cilat ne në bashkëpunim me disa shtete europiane do t'i përgatisim për disa qytete ku do të dihet sakt përqindja e indikatorëve të ndotjes, do përgatitet edhe një studim, një analizë e ndikimit të ndotjes së ajrit në shëndetin e njerëzit. Një studim i tillë që na ka munguar për Tetovën dhe për disa qytete të tjera. Pas studimeve që do të bëhen, do të ketë një konferencë ministrore e planifikuar për në vitin 2018, ku do të marrin pjesë 53 vende të Evropës me nga 2 ministra, atë të mjedisit jetësor dhe atë të shëndetësisë. Në vitin 2017 do të mbahet një konferencë ku ministrat të mjedisit jetësor dhe të shëndetësisë nga 53 vende të rajonit evropian që janë pjesë e organizatës botërore shëndetësore do t'i marrin përgjegjësitë për ripërcaktimin e politikave në këto dy fusha, për mbrojtjen e mjedisit dhe të shëndetit të qytetarëve. Maqedonia vazhdon të jetë një nga vendet më të ndotura në Evropë, ndërsa pikërisht qyteti i Tetovës kryeson listën e qyteteve më të ndotura në botë, ku shpesh ajri është i ndotur për 20 herë më tepër se kuota e lejuar e ndotjes. Instituti i Etnologjisë dhe Antropologjisë në bashkëpunim me Shoqërinë e Komitetit Kombëtar ka organizuar një forum mbi identifikimin e rreziqeve që i kanë nosën trashëgimisë kulturore jo materiale në Maqedoni. Në këtë forum u diskutua edhe për problematikat e gjuhëve që fliten në vend, megjithëse nuk ishin të pranishëm përfaqësuesit shqiptar. Nga Instituti për Trashëgimi Kulturore dhe Shpirtërore të Shqiptarëve thonë se nuk ishin të ftuar në këtë tribunë. Shkrirja e diversiteteve kulturore është një fenomen në rritje. Si pas ekspertve, njëri ndër rreziqet më të mëdha që i ka nosë trashëgimisë kulturore jo materiale është globalizmi. Dhe me të prekurat ndërto janë gjuhët të cilat po ju humbasin vlerat e tyre.
Nuk mbetën të paprekura as ritualet fetare, traditat, këngët, valët dhe tregimet popullore. Më tepër do të flasim për gjendjen në Maqedoni, pa i prekur çështjet globale të trashëgimisë kulturore. Do të thotë që temë diskutimi janë vlerat tona. Instituti për Trashëgimi Kulturore e Shpirtërore të Shqiptareve ishte i ftuar në forum, por deri më tani nuk kanë ardhur. Por këtë e përgënjeshtroi Skender Asani, drejtori Institutit për Trashëgimi Kulturore e Shpirtërore të Shqiptareve në Shkup. Për 8 vjet ekzistencë ky institut sipas tij ka ndërmarrë iniciativa të ndryshme në parandalimin e asimilimit të vlerave kulturore jo materiale. Sa i përket konferencës sotme ne marrim vesh nga ju si gazetar që mbahet një konferencë e tillë, në institutin ton nuk ka asnjë ftesë e tillë. Sepse për ndryshe ne do t'i përgjigjeshim si që i përgjigjemi institucioneve, instituteve tjera. Ne po mundohemi që mbrohemi nga ky sulm i hatashëm i globalizmit, sepse ai hyn në format e ndryshme tek një popull, tek një gjuhë, të cilën e dobson. Nga Drejtoria për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore të Maqedonisë, theksojnë se lidhur me pengesat e ngjashme, bëhen konferenca të vazhdueshme nga ekspertët e të gjitha shteteve të rajonit. Rreziqet janë të mëdha. Globalizimi është një nga rreziqet kryesore, i cili po i zbeh vlerat kulturore tradicionale. Përveç saj, komercializmi është gjithashtu një problem i madh. Maqedonia e ka nënshkruar Konventën e UNESCO-s për mbrojtjen e vlerave të trashëgimisë kulturore jo materiale në vitin 2003 dhe bën pjesë në mesin e 160 shteteve në mbar botën. Pas sulmeve në Paris dhe kërcimeve në disa vende evropiane, qeveria e Kosovës u ka bërë thirrje qytetarëve të vendit që të shmangen lokacioneve më të frekuentuara, koncerteve, garave sportive, klubeve të natës, stacioneve të autobuseve dhe qendrave tregtare. Kryeministri Isa Mustafa e thirri Këshillin e Sigurisë ku është diskutuar lidhur me rrezikun nga sulmet terroriste në Kosovë. Kosova është pjesë aktive e aleancës globale kundër terrorizmit dhe ekstremizmit të dhunshëm dhe ka përgjegjësi në këtë betejë të përbashkët, ka thënë kryeministri Mustafa. Zyrtarët e institucioneve që kujdesen për sigurinë njoftuan për shtimin e masave të sigurisë dhe ngritjen e shkallës së gatishmërisë. Bëhet e ditur se janë shtuar patrullat policore në vende publike, por rreth institucioneve shtetërore, përfaqësive diplomatike, rrugëve kryesore në mjediset e përzira etnike, institucionet fetare, kulturore e të tjerë. Komisioni anketues për bombat nuk janë nisë për sëmbari. Zbatimi i gjuhës shqipe në Shkup, BDI dhe PDSH me akuzat të vjetra. Tendosjet në kufirin Maqedoni-Greqi, vjetra emigrant në grevurie. Infrastruktura rrugore e Çairit, banorët ankohen për kushtet të vështira.
Shikues të ndëruar, ndoqët magazinën informative 21 Live News. Qëndroni me ne pasi pas pak vijon emisioni 10 minuta me mysafirin Bedri Ajdari, njëri nga familjarët e të dënuarve në rastin Monster. Shikim të këndshëm.